Përshëndetje miq të nderuar. Para një viti, në mars të vitit 2012, në Chicago të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është themeluar një subjekt i ri politik, Lëvizja Diaspora Shqiptare për Maqedoni. Sipas deklarimeve të bashkëbiseduesit tim, fjala është për një lëvizje të re, e cila do të përfaqësoj dhe do të mbrojë më mirë interesat e shqiptarëve brenda dhe jashtë Maqedonisë. Për më shumë do të mësoni nga biseda që kam zhvilluar në Köln të Gjermanisë me zotrin Besim Hoda, kryetar aktual i lëvizjes Diaspora Shqiptare për Maqedoni. Ju ftoj që ta ndiqni. Zotri Hoda, tre muaj pas zyrtarizimit të lëvizjes Diaspora Shqiptare për Maqedoni, ju si përfaqësues i saj zhvilluat takimet e para. Po, është vërtet, ne duke u nisur që edhe emri vetë lëvizjes është Diaspora Shqiptare për Maqedoni, sigurisht në fillim bazamentin kryesor do ta vendosim në Diasporën Shqiptare për Maqedoni, e cila si gjithmonë ka dëshmuar që kur është në pyetje interesi kombëtar, kur janë në pyetje vlerat kombëtare, kur është në pyetje kërkesa e tyre për një jetë më të mirë në vend lindje, kanë dëshmuar gjithmonë që pavarësisht zorreve dhe mospasjes punë ose mos ofrimit punë në vend lindje, ata pavarësisht se jetojnë dhe punojnë në botën e jashtme, gjithmonë mendjen, shpirtin dhe zemrën e kanë në vend lindje. Këtë e dëshmuan në përgjithë sakrificat, gjithë kombëtare që ndodhin, pra në gjithë luftrat çlirimtare që bën shqiptarët, kryesisht energjia kryesore e vetë luftarëve, edhe gjithë kapitali që umlodh për këtë luftë do t'u bëhë nga diaspora kryesisht. Zotri Hoga, ju zhvillua takimet tila me bashkëdhëtarët në Suicë dhe Gjermani. Cili ishte qëllimi këtyre takimeve? Tendenca jonë është ajo që ne të fillojmë të ndërtojmë komunikimin me bashkëqytetarët tanë që jetojnë dhe punojnë në botën e jashtme për t'u dëshmuar në mënyrë pa doreza se si është realiteti, cili është realiteti në vendlindjen e tyre, pa politik, konkretisht pa ndonjë eufori konkrete me betejë të fituara ose të humbura, siç ka ndodhur shumë shpesh që kanë bërë përfaqësuesit politik të subjekteve politike, të cilët në Maqedoni si gjithmonë edhe para lufte, po fatkeqësisht edhe mbas lufte, të gjithmonë kanë dështuar në planin në rrafshin politik dhe betejat që ne i fituam gjatë luftës së 2001-shën, konkretisht në Maqedoni, dhe të mbas asaj lufte, fatkeqësisht, po e kthejmë në një humbje të përgjithshme. Humbje e cila është një humbje e përbashkët, si e neve bashkëluftarëve, me që unë përfaqësoj edhe organizatën e veteranëve të luftës në Maqedoni, si e popullatës shqiptare në Maqedoni, për shkak se vetë lufta kishte karakterin gjithkombëtar dhe kishte krijimin një jete më të mirë për qytetarët e Maqedonisë, por gjithashtu për të reguar që ku kanë mbaruar mjetet financiare dhe dëshira e madhe e shqiptarve, kontributi i tyre dhe sa është realizuar konkretisht ajo për të cilën edhe filloi lufta 2001. Zotri Hoda, si u prit kjo nism, respektivisht kjo risin ka mërgjimtarët që atë takim për që një patrë me ata? Shumë më mirë nga jo që ne e kemi pritur, sigurisht që bashkëqytetarët tanë, që jetojnë dhe punojnë në botën e jashtme, ata janë ngopur më nga premtimet, boshet të subjekteve politike, po dhe të individve që herë pas here dalin në për terenin për të shfrytzuar të djersën dhe bukën e mërgjimtarëve, duke shfrytzuar nga ata mallin që ata kanë dhe që ndjenjë për atë dheun dhe për të bërë organizime kulturore. Ne u munduam që
me bashkëtyetarët tan, që punojnë dhe jetojnë në botën e jashtme, të sqarojmë dhe të qajmë hallin e përbashkët të tyre, në gjendjen e tyre që janë dhe si jetojnë ata dhe si punojnë këtu, dhe për të treguar lakuristët ashtu si ç'është e vërteta gjendje dhe situatën e vështirë që po kalon populata shqiptare në Macedoni. Që pas luftës fatkeqësisht kjo brengë dhe ky hall, kjo gjendje nuk po ndodh më shumë nga pala Macedone, po konkretisht vjen edhe si pasoj e dështimit në rafshin politik të strukturave politike shqiptare, të cilët fatkeqësisht në vend që të bashkojnë energjitë të tyre për të mbrojtur interesat e shqiptarëve, për atë që në konkretisht dhe paguhen në të edhe thiren gjatë gjithë kampanjeve elektorale, për cilën edhe kanë marë mandatin e tyre, ata po harxojnë energji duke sharë dhe duke u akuzuar njëra tjetra se kush është më patriotë dhe kush është më tradhtare. E zotri Hoda, në takime ndoshta keni vërejtur se edhe mërkimtarët kanë shprehur brengat e tyre, a mund të na thuani se cilat ishin ato? Absolutisht, sigurisht përveç mallit për atë dheun që ata gjithmonë e kanë në zemër dhe gatishmërinë e tyre për të kontribuar vazhdimisht dhe për gjetur hapësira konkrete dhe njerëz konkret që një herë për gjithmonë do të marrin përsipër angazhimin në zgjedhjen e këtyre problemeve, dhe ata kanë paraqitur edhe shumë ankesa tyre me ballafaqimin që kanë konkretisht në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Konkretisht veçanërisht në Gjermani thotë kemi hasur me problemin e asaj që për të jetuar dhe të punuar, për të sistemuar në jetën shoqërore në Gjermani, shumë shpesh thotë për të inkuadruar në sistemin e rafshit edhe politik, po edhe shoqëror, ata detyrohen që të dorëzojnë pasaportat e tyre, thotë në shtetësinë e tyre në Maqedoni apo vende gjithëu të tjerë, thotë në Kosovë apo në Shqipëri, për të pajisur me dokumenta të shtetit gjerman. Thotë me që Gjermania ka një karakteristikë që nuk pranon statusin e dy shtetësive, prandaj thotë ne këtë brengë sigurisht bashkëtyetarët tonë nuk kanë pasur mundësinë për ta shprehur në institucione konkrete, dhe unë uroj që dy shtetet shqiptare, Shqipëria dhe Kosova, të marrin me shumë seriozitet kërkesat dhe brengat e tyre, që bashkëtyetarët tanë, të cilët them gjithmonë që pavarësisht se jetojnë dhe punojnë momentalisht tu, zemrën dhe shpirtin e kanë, nëse edhe ata planifikojnë që në të ardhmen të kthehen dhe çerdhen e tyre dhe fëmijët e tyre ta ndërtojnë në adhe, në vendin nga ku vinë. Zotri Hoda, të ktheni pak sa në Macedoni. Në çfarë niveli është bashkëpunimi me subjektet politike ekzistuese atje në Macedoni? Bashkëpunimi jonë dhe bashkëpunimi i qytetarëve shqiptarë në Macedoni sigurisht është nivelet larta të bashkëpunimit dhe duke dhënë gjithçka politikisht për dalur nga situata dhe nga katrahura në cilën gjendet shqiptarët e Macedonisë. Fatkeqësisht edhe mbas luftës 2001, thotë situata e shqiptarëve të Maqedonisë politike, edhe pse paksa 4 vjetët mbas luftës deri në vitin 2006 u relaksua dhe u vërejt një ndryshim dhe një hap konkret drejt avancimit të drejtave shqiptarëve, fatkeqësisht mbas vitit 2006 kjo fitore kushtimisht e quajtur gjatë luftës, që me shumë merite arriti UÇK-ja, dita ditës po zbehet dhe po kthehet në një humbje në rafshin politik. Fatkeqësia është që subjektet politike shqiptare, duke u thirrur thash edhe një herë në atë patriotizmin dhe tradhtarin e njëra tjetrës, thotë në vend që të arrin ta konkretizojnë atë sakrificë gjithkombëtare që u bë me derdhin e gjaku dhe me mjetet financiare që kryesisht u dhanë nga diaspora, ata ditë ditës vetëm kanë mbetur që me lavde, duke bërë her pas here manifestime, duke përkujtuar të rënët e luftës, dëshmorët e kombit, ata vetëm po mundohen me kthy dhe me materializu gjithat sakrificë gjithkombëtare në interesa personale apo grupore. Kjo ishte edhe kryesorja e vizitës tonë për të informuar drejt për drejt bashkëtyetarët tonë me hallet dhe brengat që i preokupojnë shqiptarët e Maqedonisë, dhe detyrimisht të hallë janë edhe të bashkëtyetarëve tanë që jetojnë jashtë, për shkak se gjitha djers dhe punë që kanë bërë brenda 20-30 vjetët që jetojnë bashkë me familje këtu, ata sigurisht e kanë investuar për ndërtime një shtëpie të mirë, një dasme apo një mirëqenie atje.
Dhe fatkesish me këte politik bërje të gabuar, si që po vazhdohet fatkesisht në Macedoni, rezikohet jo vetëm e ardhmi e shqiptarve në Macedoni, atyre që punojnë dhe jetojnë atje, por vizavi edhe e bashkëtetarve tanë që jetojnë dhe punojnë në botën e jashme, për shkak se investimi i plot i asaj punët të rëdhët vjeçare, tani po vehet penk duke lën që shqiptarët e Macedonisë të ndjehen në shpirt të vetë si tiraxhi. Zotri Hoda, si shihni ju ardhmërinë respektivisht, cilët janë hapat e kësaj lëvizje në të ardhmen? Ne si lëvizje thot kemi vendosur përpara prioritetin konkret, duke tentuar të bëjmë një pilot projekt i cili edhe ka emrin Macedonia Opsioni Shqiptar. Pra, në mungesë të një platforme konkrete nga subjektet politike ose nga imponimi i platformave të ndryshme nga partit politike pa u konsultuar dhe pa i legitimuar ta platforma në masat e gjëra, në shtesat e gjëra të popullit, edhe të mërgjumtarve, ne do mundohemi që në përmet një pilot projekti me titullin Macedonia Opsioni Shqiptar, që për herë të parë ndoshta të shtrojmë në rafshin politik një program dhe një platform e cila do të ketë bazat në masën e gjërë populore dhe do të mundohemi që në përmjet kësaj platforme dhe të njëjtën platformë tu a imponojmë subjekteve politike shqiptare për shkak se ata thiren në emër të popullit dhe paguhen në emër të popullit dhe janë të obliguar të realizojnë. Edhe pse fatkesish brenda këtyre 22 vjetëve nuk kemi parë një gjë të tillë. Them edhe një herë, dhe mbas sakrificës sublime që u bë në vitin 2001, duke nisur nga ajo që shqiptarët në Macedoni jetojnë në një hapësirë kompakte territoriale, hapësirë e cila kufizohet drejt për drejt me dy shtetet respektive shqiptare, që është Shqipëria dhe Kosova, nuk guxojnë që t'i tolerojnë vetvetes që të jetojnë në një gjendje të tillë të mjerueshme si ekonomike ashtu edhe politike dhe të tolerojnë që pala tjetër përbërës edhe shumic e populatës në Macedoni që është pala Macedone, të silët në mënirë të tjilë arbitrare dhe të ullet, që sa herë asaj t'i kujtohet të sulmoj dhe të akuzoj shqiptarët herë si terrorist, herë si radikal islamist apo në mënyrë tjera, dhe të ndihet aq e abandonuar apo e lën anësh nga subjektet politike të veta, përfaqësues të tyre politik, të cilët fatkesisht kur ranë në pyetje kariget e tyre dhe mbrojtje interesave kombëtare, gjithmonë kanë zgjedhur kariket, pozicionin e kariket. Dhe veçanërisht duhet të përmendim që 12 vjet mbas mbarimit të konfliktit të vitit 2001, ne ende sot e kësaj dite nuk kemi të zgjedhur statusin e familjeve dëshmorëve dhe invalidëve të luftës. Edhe pse ky është një status fillestar dhe fillimi i zbatimit të marrëveshësorit, u dash të konsistohet në këtë zgjedhje. Ne edhe mbas mbarimit të luftës së 2001-shit, do të nuk kemi një status të definuar të shqiptarëve, në Maqedoni. Ne edhe mbas 2001-shit, në çdo qeveri konkrete, do të shkruar nga një afer, duke u nisur nga qeveria e partë, Breza, Malina, Sopoti, pastaj duke u nisur në 2007-ën masakra e Brodecit, pastaj duke u nisur në masakrën e Radushës, dhe së fundi, sigurisht, një aksion makabër edhe me emër shumë të fliqur, si që quaj emri mostra i aksionit, ku gra, motra tona shqiptare, duke tentuar që të quhen edhe si terroriste, u shfaqen në për gjithë televizionet botërore, me shamia duke u mbajtur për krahu nga policë të maskuar. Macedon, që fatkesisht me mos reagimin konkret të subjekteve politike shqiptare, dhe veçanërisht subjektet politike që është qeveri, thëtë ata dëshmuan që janë bashkë pjesëmarrës në këtë aksion. Zotri Hoda, sa janë prezent mërgjimtarë shqiptarë me qëndrim në Gjermani që kanë përjardhje nga Macedonia në jetet, në mediat publike të shtypit dhe ato audiovizuele? Sa jeni ju të informuar për jetën, për punën, për aktivitetin e tyre për fjala në televizionin e Macedonisë? Shifni, mjerisht, thëtë nuk janë gati as pak të inkuadruar, në këta dhe nuk jepet as pak hapsir dhe veprimit. Dukë nërisën nga kjo që jo vetëm ne këte rafsh individual, po shqiptarët e Macedonisë janë të turpëruar dhe të injoruar dhe në rafshin politik. Ju e dini që nga zgjedhjet e 2011-ës konkretisht,
thotë në parlamentin e Maqedonisë u lejuan të jenë prezent edhe deputet nga diaspora. Duke nisur nga ajo që diasporën e shtetit të Maqedonisë konkretisht përbëhet mbi 90% nga shqiptarët, fatkeqësia është që tre deputetët të cilët përfaqësojnë diasporën shqiptare, tre deputetët të cilët përfaqësojnë diasporën në Maqedoni, në parlamentin e Maqedonisë konkretisht, janë të përkatësisë maqedone. Pa kjo është edhe një dëshmi e mos angazhimit politik dhe e nënshmimit në vazhdimësi që po bën subjektet politike shqiptare krahasht diasporës, e cila si askush tjetër, si asnjë shtres tjetër kombëtare, kompakte, siç është diaspora, nuk i ka dhënë kombit në mënyrë të tillë të njëanshme dhe pa i kërkuar asgjë, thotë gjithçka kur kombi ka pas nevojë. Një gjë e tillë u dëshmua edhe me zgjedhjet e fundit në Maqedoni, që e dini që Krçova mbas 70 vjetësh u kthy të menaxhohet nga shqiptar dhe kjo kryekput nga sakrifica që edhe njëherë dëshmuan mërgjimtarët tanë, po jo vetëm Krçov, po në Tetov, në Struk dhe gjithë ka tjetër, që lanë familjet e tyre, lanë punën e tyre, për të ardhur të udhëtuar me mijëra kilometra dhe vetëm për të votuar që vendi i tyre i origjinës, vendi ku ata lindi dhe ku ata mendojnë të ndërtojnë çerdhen e tyre, thotë të menaxhohet ashtu siç e ka dhënë Zoti nga vetë shqiptar. Zotri Hoda, tani pasi inkuadrimet tuaj në lëvizjen diaspora shqiptare, cili do të jetë fati i organizatës e veteranëve të luftës dhe roli juaj? Ne, kjo është vetëm fillimi i kontaktimit ton direkt me mërgatën shqiptare. Plani jon në të ardhmen do të jetë dhe plani konkret do të fillojë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje dhe ku qëndron selia kryesore e diasporës shqiptare për Maqedoni, pra në Chicago. Ne mbas një muaj do të jemi atje për 3 javë në vizitë dhe nga atje do të filloj konkretisht karvani i diasporës shqiptare për Maqedonisë për takime zyrtare me në të gjitha shtetet botërore ku aderojnë shqiptarët. Sa i përket organizatës veteranëve të luftës, gjë që e përfaqësoj unë dhe nga ky nivel jam thirrur dhe jam emëruar si koordinator kryesor i diasporës shqiptare për Maqedoni, sigurisht që në të ardhmen, organizata e veteranëve të luftës, tani dhe në të ardhmen, do të funksionoj si një strukturë autonome, apolitike, e cila gjithmonë ka qenë e gatshme dhe do të bashkëpunoj me të gjitha forcat politika ose apolitike të cilat kontribuojnë dhe punojnë në avancimin e vlerave kombëtare. Dhe gjithmonë gjesa kjo struktur dhe lëvizje politike që është diaspora shqiptare për Maqedoni nuk do të vinë në ndesh me qëndrimet që ka pasur lufta e 2001-shit, me qëndrimet dhe sakrificën për cilën u vën jetën e tyre qytetarët e Maqedonisë, qytetarët shqiptarë të Maqedonisë, po edhe gjithë qytetarët shqiptarë kudo që janë në botë, thotë ne do të bashkëveprojmë dhe do të bashkëpunojmë me çdo strukturë konkrete, politike, duke përfshirë këtu edhe diasporën shqiptare për Maqedoni. Ju falenderoj për këtë bisedë dhe ju dëshiroj sukses. Ju falenderoj dhe juve për kontributin që po jepni në zërin, po, në dëgjimin e zërit të mërgatës shqiptare, të asaj që gjithmonë ka sakrifikuar kur është kërkuar ndihmë kombit. Shikues të nderuar, ndoqët të intervistën me zotrin Besim Hoda, kryetari i lëvizjes diaspora shqiptare për Maqedoni. Kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë javë. Ju faleminderit për vëmendjen. Ju ftoj të na ndiqni sërish javën e ardhshme në të njëjtën kohë. Nga unë Halil Rustemaj, miru pafshim.